Sepse Lorna tha, ti sot ke thënë para gjithë shqiptarëve që ti do të jesh një nënë dhe nuk mundesh, dhe ti ke dhënë një mesazh të gabuar në gjithë Shqipërinë, sepse ti ke ofenduar gjithë femrat shqiptare që kanë dëshirë të bëhen nëna dhe nuk bëhen, ku e di ti çfarë problemi kam unë? Domethënë është muhabeti i vjetshëm. Dhe unë i thashë Lorna, mos të bëj një kopje e shëmtuar, sepse kjo është shumë e dëgjuar. Thashë unë në në familjen tim kam vetë histori të ngjashme dhe në kurrsesi jam femër vetë, nuk do ta kisha bërë. Thashë unë të thashë që ti do të jesh Aleksia, sepse ajo e ka statusin mama dhe ti je një mama wannabe në këtë shtëpi dhe ti më the mua, po thua gjë që s'ka mu mami, 40 minuta, motra juaj. Dhe tha ti tha je gocë e re tha që ke fjet me burrë të martuar, tha. Kjo je ti dhe unë nuk do doja kurrë të isha ti. Dhe unë kam 40 minuta të bëj koncert aty. Se nuk është as ai tjetri aty këtu, isha aty brenda. Aty brenda dhe ai. Fliste? Po. Ai filloi kështu, unë hyra në dhomë. Dhe më thotë Kejsi. Lorna, dëgjo, dëgjo, unë hyra në dhomë. Lorna po fliste me Kejsin. Unë shtrim krevat. Po, për mua. Për mua, sepse po i thoshte kjo që që në fillim është kap me mua. Kjo unë kam pas respekt maksimal dhe kjo thotë mua, çka ke ti, e ndërroi temën ky. Asgjë. Tha mua, çka ke tha si je shumë e menduar, thashë po mendoj për mamin tim, thashë unë tani në mendjen time jam me mamin tim duke bërë thashetheme. Tha se kam dëgjuar shumë mama, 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 mama nëpër shtëpi, tha se që m'u kujtu mami im. Edhe kjo u çu në byth, e përshëndesin, tha, shyqyr që e ke. Tha shyqyr që e kam, tha se ndonjëherë thash nuk e vlerësojmë aq shumë sa duhet. Aq deshe. Filloi. Erdhi dhe ajo morali dhe jeta. Jeta. Unë kam 40 minuta të hartoj trutë e mia. A di ça, di ça, gjë e bukur të ka ndodhur, se ke idenë. Dhe thash ko tani dhe... Gjë e bukur të ka ndodhur. Tha kështu është kur bëjmë muhabetet poshtë krevatit me burrë të martuar. I thash unë ti je Lorna xhelozia viktima, tha ti je Selin, tha vajza e vogël që fle me burrë martuar. Vazhdojmë pra aty jemi, aty rrim ne. Ne shyqyr. Tani, dëgjo këtu, dëgjo. Afro pak, se s'do më përtit. Ajo gjë që të ka ndodhur atje, është gjëja më e bukur që ka ndodhur. E di pse? Iku koncerti. Nga Lorna. Ky koncert. Koncerti që u bë aty. Iku se një këtu, një atje.